Tentuan të jep një ndim shtetasve të huaj për kalim të palishëm të kufirit arsyet në flagrancë një shtetas, shpallet në kërkim bashkëpunëtori i tij. Në zbatim të planit të masave për të parandaluar dhe goditur aktivitetin e palishëm të dhënies ndim shtetasve të huaj për kalim të palishëm të kufirit dhe tranzitimin e tyre në territorin shqiptar me destinacion vendet e bashkimit evropian, nga shërbimet e stacionit të policisë Orikum, në bashkëpunim me specialistë për hetimin e trafiqeve të palishme në drejtorinë vendore të policisë Vlorë, u arrestua në flagrant shtetasi S.P. 22 vjeç dhe u shpall në kërkim shtetasi AJ 23 vjeç banuese 2 në Lezhë. Shtetasi S.P. shkapur në kushtet e flagrancës nga shërbimet e policisë në zonën e njohur ure e Orikumit duke transportuar me automjetin tip Ford dy emigrantë palishëm, të cilve në bashkëpunim dhe me shtetasin AJ ju kishte premtuar kalim drejt vendeve të Bashkimit Evropian kundrejt pagesës. Materialet ju referuan prokurorisë së rrethit gjyqësor Vlorë për veprën penale dhe një ndim për kalim të pakulishëm të kufirit, kryer në bashkëpunim. Rreth orës 11:15 në aksin rrugor të Transballkanikës, një mjet tip Citroen me drejtues shtetasin me iniciale TT, është përplasur me një motomjet me drejtues shtetasin NK 61 vjeç, i cili ndodhet në Spitalin Rajonal të Vlorës i jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor i mbritur me një në vendngjarje po punon për zbardhjen e rrethanave të aksidentit.